Pe u fokusuar në zhvillimet e fundit politike në Kosovë, profesori i Universitetit John Hopkins, Eduard Gjozef, vlerëson se zgjedhjet në Kosovë do të jenë pjesërisht edhe referendum për disa qështje, si qështë edhe shkëmbimi i teritoreve. Gjozef thot se ndryshimi kufive mes Kosovës dhe Sërbis është një skenar i rezikshem, që nuk do të zgjidh mos marveshjen në raportet mes tyre kundrazi, do ta komplikonte situatën duke i dhënë fund pranisë serbëve në jug të Kosovës, duke rrezikuar statusin e Deçanit, Grashanicës dhe pasurive të tjera të rëndësishme serbe. Kjo më një herë do të hapte çështje më të gjera rajonale siç është statusi i Sandžakut dhe Republikës Serbe. Profesori Universitar Gjozef vlerëson se për qërështin e ndryshimit e kufive ka qëndrimet e ndryshme në Washington. Për shembul, për dalim nga John Bolton, këshiltari për siguri komptare i shtëpisë e bardhë, egziston një pozicion tjetër i Departamentit të shtetit, i cili thekson se që do zgjidhje për Kosovën duhet të marë për asysh stabilitetin rajonal dhe shkëmbimi teritorave sigurisht nuk kontribuan në stabilitetin e Balkanit. Lidhur me e qëndrimet e ndryshme për qërshin e takësës ndaj malrave serbe, Profesori i Universitetit John Hopkins, Edward Joseph, thot se kanë ekzistuar mospajtime ndërmjet Prishtinës dhe shteteve të bashkuara, të cilat gjithashtu kanë kërkuar heqen e saj.